Sot është dita e dytë e panajirit ditët e bujqësisë që po zhvillohet në Lushnjë, i cili sipas përfaqësuesve të institucioneve, organizatave e kompanive pjesëmarrëse, vlerësohet si një nga ngjarjet më të mëdha të agrikulturës dhe blegtorisë në vend. Me kamerën ton intervistuam disa prej tyre që kishin ardhur nga bashkitë të ndryshme të Shqipërisë, Kosovës dhe Italisë. Mendoj se po ecën shumë mirë, çdo gjë duket konkrete. Fermerët kanë nxjerrë këtu bashkë me produktet në një farë mënyrë tregojnë edhe teknologjitë që kanë përdorur dhe janë duke përdorur, sidomos kompanitë e ndryshme që shesin produktet këtu në vendin tonë, por edhe jashtë vendit tonë, sidomos nga zonat përreth, nga rajone. Që të beja po përfaqësohet me farat e grurit, që i kemi prodhime tona, janë hallkat e larta, elit dhe super elit, kemi 5 kultivarë tanë, ndërto 4 kultivarë janë më të vjetër, fermerët në përgjithësi i njohin. Kemi edhe një kultivar, kultivar L5 quhet, që është kultivar i ri, me tregues prodhimi shumë të mirë dhe i stabilizuar. Jemi në proces certifikimi për këtë kultivar. Kemi biseduar me shumë fermerë, sidomos fermer potencial, edhe për perimet, edhe për grurin, sepse ne mbulojmë pikërisht këto dy kultura, mbulojmë perimet në serra dhe në fushë hapur dhe kulturën e grurit. Kemi diskutuar për shumë gjëra me fermerët, më shumë ne jemi në aspektin e transferimit të teknologjive dhe kështu që mendoj se gjërat po ecin mirë. Sì, la prima volta che veniamo a questa fiera, molto interessante, molto bella. Është interesant, i bukur dhe jemi të kënaqur nga vizitorët që na kanë vizituar. Ne jemi një grup firmash italiane që prodhojmë mbulesa plastike për sera dhe produkte plastike për agrikulturën. Na kanë vizituar fermerë të interesuar për produktet tona dhe kompani që i njohim. Është hera e parë që marrim në pjesë në panajirin e bujqësisë. Është kënaqësi kjo pjesëmarrje. Për të prezentuar Sarandën, përveç se është një qytet që përfaqëson një turizëm elitar, duhet të prezantojmë edhe produktet bujqësore. Saranda shquhet është vërtet për turizmin, është e vërtet që është elitar, por edhe produktet bujqësore i ka plotësisht mjaftueshme. Dhe tashmë ne jemi të gatshëm që ashtu si shkon bujqësia tek turizmi, të shkojë edhe turizmi tek bujqësia. Shumë bukur, shumë mirë se dolëm edhe për të tërë zonën e pam, ishte gjë shumë e bukur, kishte shumë aktivitet. E unë jam shumë e kënaqur si person. Pastaj zotrinë ti thonë ne na pëlqen shumë mi se edhe kontratues janë bër 2-3 kontrata një me numra, po derisa arrin zoti e di kur dha ai. Kemi ardhur nga bashkia Maliq të Kosh, jemi të kënaqur për ftesën që na ka bërë bashkia Lushnje. Kemi punuar edhe falenderojmë bashkinë Lushnje. Kemi marrë pjesë çdo vit që bën panajir bashkia e Lushnjës. Ne jemi një shkollë profesionale bujqësore, Mial Shaini, me qendër në qytetin e Cerrikut. Sot kemi ardhur 3 ditë e panajirit e vazhdojmë rregullisht këtë ardhje këtu dhe konkretisht sot ne merremi me prezantimin dhe promovimin e shkollës. Konkretisht kemi të gjitha bimet medicinale, kulturat bujqësore, kemi një bazë gjenetike të bimve medicinale dhe bashkë me nxënësit e kemi krijuar këtë bazë gjenetike prej vitesh. Ne vim nga Kosova, jemi një kompani, një fabrikë e cila merr me prodhimin e ambalazheve dhe produkteve plastike dhe i takojmë, kemi produkte që takojnë në sektorit e agrobiznesit. Me kemi pas një ftesë nga organizatori, e pam të arsyeshme dhe vendosëm që të vim. Edhe sot ishte e pranishme si vizitore, Ministri e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Anila Denaj, e cila shoqëroi nga kryetarja bashkisë Lushnje, Eriselda Sefa, dhe disa kryetare bashkisht të tjera.